Garuçi para vetës ka 10 pol këpucë. Të gjithë jeni në lojë të tre garuçit i keni 10 pol këpucë rënës, edhe duhet të jeni mbi shufër. Ai cili i vjerë më shumë këpucë e fiton edhe garën. Kjo lojë ka 5 pikë. Dërsa garuçit e parë janë Omset. Okay. Aktore. Okej, Ilberi, ja. Ilberi e murë gocimin. Ilberi, nisi atë. Unë e më nisi parë. Ilberi, te uta dhe faqë. Mirë dhe mishë po faqë ka ke gjuën Gjakova, dhe mështu? Të tre gjuën i vetëm njëri pas të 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 2, halo, nuk është e limitune. Gjithçka gati për ekipin e aktorëve, çojmë se sa do të jenë sakt 10 pal këpuc për të qelluar në atë shufrën e metal që është rreth 2 metra gjysmë më lart. Ut mundesh edhe ti me lut. Hajde. E qellon Ilberi në tentimin e dytë, çojmë tani çfarë do të bëjë Teuta në tentimin e parë. Shka ullo atje. Për pak ta pësoj njeri prej reflektorve atje lartë. Bravo, Ilber! Ja, tentimi i dytë i sakt. Gjuana dhe njerë Ilberi për pak të e qëlloj. Deri tani 5 pal këputë dhe 5 pal i kam betur ekipit të aktorve. Gjuana dhe njerë Ilberi dhe njerë i sakt. Ja, një tjetër. Shohem se sa pal këpuc janë aty, sa tentime të sakta. Këto këpucët e radhës do të numruan në tyre. Sa pal këpuc e nisë? E nisë! Sa pal këtë? Jo, krejt, jo, gada. Ilbera, ka mundësi dhe ta qitë një perike dhe gjutë edhe për mi. 6 pal këpuc për ekipin e aktorve. A, 6 para, co e? Shijet kush ka najtë mahal, kush u konë las drash. Jo, 6 pal janë. A jo në 6 ashtot? 6, 6. 6, 6 e 4, a jo në poshtë, ma letë në nëmru. 6 shenime për ekipin e aktorve, tani i tret në rau. Ekipi këntore... Enes! A këni mirje e ka to? Enes! Mos i shabile. Mirje e ka një ide. E kam një propozim nëse më lejot... A vibre une me juve dëve të u tajte për pak minuta, këto brone. Këntore, s'moj mu bo si zdi me kënu. Ajë që s'ka lidhje, ka plot. Mësoj, s'ku i kush për bim. Mësoj, na, mësoj. Pak njëra, ka mundësi me gju Leonorën edhe Mihrinë të nakë, se unë nakë që ka tjetë në përstia. Alaj nga vjerme. A duhet tjetër, duhet tjetër. Halojnë tjetër. Halojnë, a përshkojmë? Përshkojmë të pozicionit, bro. Ja, ja, pas më dorëzomi, jo, veç ta është, aden. Veç a i numru, po të unë avrani. Me dini që janë 7 pala, po. Qashtë, një ofertë. Se pranut! Ej, a dhe qysh, për mos më koritu në pja o je, pi gjuni ju. A, ko start? A? Pse? Jo, më rejdoje që, ja këna të gjuhet. A përshet si po shijet na imi që të tjesha të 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 Tentimi i pari Leonorës, i pasak, Miria Gjuan, mbi shufrën e metal. E që janë të eshtu ato poshtë. Mos vjedh një ven. Shefe unë të kështu e. Ja, tentimi i pari, sak. E ka shkejt, qërë e ka shkejt. Nga 4 gjuajtje, një e sak për ekipin e këngëtarve. Jo, s'ke nga bosh, pse? Edhe njerë për e përsëris, mos vjedh një ven. Nga pa njësë s'ke nga po, që? Mira, mira, në regullë, në regullë. Pa doshje. Pa doshje. Shohem tentimin e 5. Pa, s'jo me gjatë si kur ti. A qaj që zbune? Almiri. Ja, Naimi në tentimin e parë. I sak të Naimi. Naimi, Naimi. E pasak, qojmë të tentim. A
Hajde, Leonora, një gjutje. Hajde, Leonora, gjuj një herë, bile. Kjo më duke të tentimi i fundit për ekipin e këngëtarëve. Tri tentime të sakta. Ishte knaci, me ju mujtë. Po ti, Leonor, e drenica, s'ju në shaj rokni, po ti se do kse maherë. Po më konë shaja me fatika. Fali, sa fali o njotë? Na gjujmë ato ku duhet. Trina e më, tri. Ne keni 6 fali për tokë, ne kemi në gjitur. 6 me 3. 6 me 3 jeni. 7 me 3. A 6 me 3, 6 me 3. 6 me 3 për ekipin e aktorve. Po, pra.